Shqipëria ka bërë një përfaqësim të mirë në kampionatin europian të boksit për kategorinë moshës deri në 22 vjeç. Aktivitet ky është zhvilluar këtë ditë në Rumani, ku Shqipëria në drejtimin e trajnerëve të ekipit ton përfaqësues Zef Gjoni dhe Jozef Sermi mori pjesë me tre boksier, Blonjatin Krenar Zeneli si dhe dy shkodranët, Arion Kajoshi dhe Albert Kapaj. Figurën më të mirë sportive ndërto e ka bërë shkodrani Arion Kajoshi, i cili kaloi dy ture. Ajo çfarë ishte problematik në këtë gorë, por edhe shumë pozitive për ne, ishte performanca e boksierit Arion Kajoshi. Ai arriti të kaloi në dy ture, në turin e parë arriti të fitoi përballë boksierit italian, i cili ishte favorit për medalje. Në turin e dytë ai arriti të jetë më i mirë dominues total përballë boksierit nga Suedia. Dhe në neshin e tretë, për të arritë në medalje, kishte përballë boksierin nga Izraeli. Në neshin me boksierin izraelit, Kajoshi arriti të bëjnë tre runde shumë të mira. Neshja është edhe filmuar edhe qitur në rrjetet sociale. Një problematikë që ndodhi gjatë asaj neshje është sistemi kompjuterik, si fillim, si pikë e parë. Dy neshje përpara Kajoshit, sistemi u damtu, u prish, dhe një neshje direkt mës boksierit ton, sistemi u rregullu. Pikëzimi u bë me letra, dhe rezultati përfundimtar ishte 4-1 në favor të boksierit izraelit. Si nga specialist e fushës, trajnerët dhe publiku, cilët ndoqën në neshin direkt, mund dalohet qartë cilë ishte fitusi, por lobimi që ato arritën për me ba, sol në rezultatin 4-1 në dam të Kajoshit. Nuk mund quhet vetëm një neshje e hupun, por ishte një anër nërthojza e lanën për gjysë, mësi për ne ishte një anër kapja medaljit në këtë aktivitet, do të ishte rezultati majnë nalt në 27 vite boks shqiptar. Me gjitha të edhe pse me problemet e shfaqura në gjykim, Shqipëria ka marrë përgëzime maksimale për nivelin e boksimit. Ndërkohë në vijim, si pas trajnerit Sermi, boksi shqiptar po përgatitet edhe për dy aktivitetet të rëndësishme ndërkomtare, turneun Memorial Vllaznia 2018, që zhvillohet në fund të majit në Shkodër, si dhe në vijim Olimpiada, që është edhe një aktivitet kulmor për këtë sport.